Një skemë e mirëmenduar hajnie dyshohet që ka funksionuar në çerdhen Botanika në lagjen Mati 2 në Prishtinë, ku prindërit akuzojnë zyrtarët e institucionit për keqpërdorim të subvencioneve komunale në emër të fëmijëve. Komuna e Prishtinës për fëmijët e regjistruar në institucione parashkollore private ofron mbështetje financiare për kategori të cenueshme sociale për t'ua mbuluar një pjesë të pagesës. Nga to kanë përfituar edhe prindërit e kopshtit me bazë në komunitet Botanika, e cila është themeluar në vitin 2015. Në një dokument të këtij institucioni të cilin e ka siguruar Koha, shihet se lista e dërguar në komunë për t'u subvencionuar përmban 93 emra prej afro 100 fëmijëve sa janë të regjistruar gjithsej në këtë çerdhe. Këtë e kanë konfirmuar edhe disa prindër të cilët nuk kanë dashur t'u zbulohet identiteti. është marrë në emën të fëmijës tonë subvencion, edhe unë e kom pagu çmimin e plotë për fëmijë. Me 4 mars, edhe me 13 mars, jemi ftu prej drejtoreshës kopshtit edhe na ka deklaru që është marrë subvencion në emën të fëmijës juj, përderisa na kemi pagu çmimin e plotë. Drejtuesja e kësaj çerdhe, Kadrija Asllani, nuk pranoi të deklarohet para kamerës lidhur me dyshimet për shkak se tha që rasti është duke u hetuar. Fajin për keqpërdorime ajo ia hodhi administratores së kopshtit Qëndresa Makolli. E përmes një përgjigjeje me shkrim, administratorja Makolli tha se këto akuza janë të pabaza dhe shpifje. Sipas saj, listat janë përpiluar nga drejtoresha Asllani, të cilat më pas Makolli i ka dorëzuar në DKA me urdhër të saj. Për çdo veprim të kryer nga unë ekzistojnë dokumente të rregullta të firmosura nga zonja Asllani si dhe email dhe urdhra të brendshëm që dëshmojnë se unë kam vepruar gjithmonë në funksion të urdhrave të saj. Po ashtu çdo pagesë dhe tërheqje e fondeve është e dokumentuar dhe e verifikuar nga auditimi i brendshëm, duke përjashtuar çdo element të keqpërdorimit nga ana ime. Koha ka kontaktuar edhe Këshillin e Prindërve të Çerdhes, anëtarë të të cilit janë pjesë e komisionit që bën verifikimin e dokumenteve, por nuk ofruan përgjigje. E në Drejtorinë e Arsimit nuk dhanë detaje se si kjo listë ka arritur të kalojë pa u verifikuar, mirëpo për rastin është kërkuar të bëhet një auditim i jashtëzakonshëm. Ndërsa, në një përgjigje që u është dhënë prindërve, thuhet se janë ndërmarrë edhe hapa të tjerë. Në kuadër të hapave të ndërmarrë nga Komuna e Prishtinës, kryetari i kryeqytetit Përparim Rama ka vendosur pezullimin e subvencionimit për çerdhen Botanika, si masë paraprake deri në zbardhjen e plotë të rastit. Përveç kësaj, unë si drejtor kam formuar një ekip të posaçëm i cili do të kontrollojë listat e subvencioneve jo vetëm për çerdhen në fjalë, por për të gjitha çerdhet me bazë në komunitet dhe do të ndërmarrim hapat e nevojshëm në bazë të gjetjeve. Prokuroria Themelore në Prishtinë gjatë ditës nuk ka kthyer përgjigje për Kohën, por në një email që u është dërguar prindërve thuhet se rasti është duke u hetuar. Në Prokurorinë Themelore në Prishtinë ekziston një rast i hapur i natyrës së cekur nga ana juaj, për çka Prokurori i Shtetit është duke ndërmarrë veprimet e nevojshme hetimore me qëllim të zbardhjes në tërësi të rastit. E në një procesverbal nga mbledhja me prindërit e datës 13 mars që e ka siguruar Koha, thuhet se në raportet financiare të kësaj çerdheje janë hasur edhe keqpërdorime të tjera, duke përfshirë tërheqje të parave në vlerë mbi 3000 euro për çdo muaj, blerje ushqimore, derivate e shpenzime të tjera. Administratorja Makolli është suspenduar para disa ditësh nga drejtoresha e çerdhes. E mandati i drejtoreshës Asllani skadon në prill të këtij viti dhe DKA-ja ka vendosur që të mos i vazhdohet kontrata. Këtë e ka konfirmuar vetë ajo. E disa banorë të lagjes